Unë do ta them për publikun, unë kam në dorë një dokument që është me të vërtetë shumë i rëndësishëm që Krista Qirama përveç se deputet, skulptor i famshëm e tjerë me shumë pozitë sociale dhe politike, ishte ai që Ramiz Alia ngarkoi për të negociuar me 5 pjesëtarë të familjes Popa për të nxjerrë nga ambasada italiane. Do të thonë shikoni se çfarë rëndësie do të thonë kishte babai i tij, por mos thon pasaj dajoja, jo dajoja i vet, po dajoja i mamas. Spiro kolega për qëndrimin e ti, ishë antar i bëros politike dhe pozitën e ti sociale. Ka edhe një faktor interesant, sepse është një Spiro kolega, po i damarit në nësëtia, i cili ka qenë komandant i qetave të jugu, të Himarës, dhe në kohën e luftës, kur greket kishin harritur paka shumë në Vlorë, këte kam të gjuar nga një balist nga Dukati, me thënë drejtën, i cili ishte balist i ndershëm. Dhe ai më tregoi që kur vajtën trupat greke në Dukat dhe vajtën burrat e Dukatit të dinin përpara, u tërhoqën dhe del Sado Koshena, heroina e popullit, është monument i saj, është në qendër Dukatit, dhe ju thot, po mirë, thot, juve tani, ç'a do bëni, thot, do shikoni si do bëj qef greku me neve? I vuri në sedër burrat e Dukatit dhe burrat e Dukatit u kthyen të vriteshin, se nuk ja u dilnin dot grekërve. Atëherë ka qenë një Spiro kolega tjetër, duhet jetë ndoshta gjyshi i, si që kanë tradit ortodoksët që vendosin, do më thënë emrin e gjyshit, mund të jetë gjyshi Spiro kolegës ose gjagjaj tia, dhe a i bashkë me, pas ka qenë komandant të qetave të Himarës, të bregu, dhe i ka rënë në shpinë grekëve dhe aty grekët u kthyen edhe nuk harritën të apushtonin Blorën. Pra, të themi të drejtën, paktën nga damari nënës që unë e njoh nga Vlora, nuk është se ka qenë ndonjë familje, le të themi, e panjohur për Vlorën, edhe për Bregun. Ndërsa këtë fakt do na bësh që ta bëjmë lajm që Krista Qirama pas ka negociuar për vëllezërit Popa. Po, është një raport tani në arkivin e shtetit, gati 10 faqe që raportohet e gjithë ajo negociata e tij, takoi ambasadorin italian dhe gjithë personalitetet aty, parasysh se nuk u arrit kjo, sepse ata kishin ndarë mendjen, që nuk do dili, dhe ata ndetën 5 vjet. 85, në vjetor të 85 që kishte vdekën me Roxha, kishte sa i bie 7 muaj, diçka e tillë, 7 muaj, 8 muaj, dhe ata në vitin 90 janë larguar qendrën. Dhe shkoi Krista Qirama, bëri negociata, takoi ambasadorin, sekretarët e ambasadës, takoi, foli dhe me ata, ata kishin një sjellje edhe harbute, me të drejtën e tyre, por ata ishin ata që i dhanë goditjen e parë të madhe regjimit. Mbas vdekjes së Enverit, ata e goditën regjimin të parë. E vërtetë. Sepse sot jeton vetëm një, kanë vdekur të katër. Është vetëm e fundit, do të thonë një zonjë që jeton në Durrës. Dhe është histori shumë interesante.